Pas i bëri publike masat brënda Parti Socialiste kundër shpifjes, kryeministi lejmëroj se në paketën anti-shpifje që po përgatit, nuk përfshjet burgu edhe pse në 25 vendet e bashkimit Europian, e që e lirisë është pjesë e ligjit. Rama tha se shpifësit nuk e meritojnë supën e burgut, dhe në vëndë kësaj do të paguaj një gjop të majme. Për aktivistin Endri Shabani, kjo është taktike kryeministit për të tërhequr vëmëndin politike. Shabani tha se kjo nuk është halë i qytetarve, por halë i një njëri të vetëm që është kryeministri. Shpifja ka një problem sëpse barra e provës, i mbida ati që e ngre shpifin. Pra që ose unë do të them që filan minister ka uh, abuzuar me detyren, që ta që të vërdetohet që unë nuk kam shpifur, unë duhet si e dokumente. Që të dokumente, unë duhet i marrë në shtetë. Por ne përbal një shteti që është absolutisht jo transparent, një shteti ku ligje për informimin publik nuk funksionon, që ose unë i bëj një letë institucionit, a i nuk ma, nuk ma jep dokumente që unë kam nevoj, dëshira një njëri të vetëm, këdhet në politikë shtetërore. Pra, Ngrejt një kryministri, e para nuk dalon do të midis qënë kretari Parti Socialiste dhe të qënë një kryministri i gjithë shqiptarve, dhe dyta, uh, siel një nisëm, duke menduar nduar që kësh problemi më i malë shqiptarë. Pra sot ne po diskutojmë për këtë. A thua se kjo është, kjo është halë, në fakt është halë i kërësorë Shabani u shprej se që të kriminalizohet shpifja, atëherë duhet të kriminalizohen edhe mashtrimet publike si përëmtimet elektorale, të cilat nuk realizohen kur. Në që vërtet do që të pengoj shpifjen, duhet të kriminalizoj uh, mashtrimin politik. Pra, për hapin informacionet të rem, duke ditu që është rem, si që jam premtimet elektorale. Shabani tha se si shpifja në vetë vete nuk është gjë e mirë, por me këtë njësëm, kryeministri ka bashkuar partin me shtetin, duke ngritur struktura partijake që do të kontrollojnë ku shpif ndaj qeveritarve.